Sa dërvalin që dikur zbukuron të sheshin Liria, tani që ndroni strukur në kalatën lindore të portit të Durësit. A i takon viteve 30. Për ironi të fatit, nga 36 studiot që paraqitën projektet për rivitalizimin e sheshit, fituese u shpall e vetmja që nuk e përfshin të shatërvanin eksistues në projekt. Pjesë e memorjes historike të qytetit dhe më i vjetri që kishte mbetur në Shqipëri nga koha e monarkisë, ai u hodh shkujdesur duke u mbuluar nga pluri i arresës. Për 8 ditë, ky simbol i qytetit ngriti në protest aktivistë të shoqërisë civile, të cilët kërkonin që shatërvani të mos largohej nga sheshi. Por as kundërshtia e tyre dhe as peticioni firmosur nga rreth 5000 qytetarë nuk e ndryshuan qëndrimin e bashkisë. Kur kanë kaluar rreth 5 vite nga zanafilla e këtij debati, Shatërvani, ky banor i hershëm i Durrësit, ndihet i braktisur duke shpresuar se dikush do të mendojë për rikthimin e tij. Ndoshta, në netët e gjata të kësaj vere të nxehtë, bën çudi për ata që nuk e njohin, nuk e respektojnë dhe për më tepër nuk e duan historinë. Shatërvani mbetet pjesë e identitetit të këtij qyteti të lashtë. Alergjikët ndaj historisë vendosën ta fshijnë, duke harruar se do të jetë pikërisht historia ajo që do t'i gjykojë. Ndërkohë, Shatërvani vazhdon të shpresojë se ndërgjegja qytetare do të rizgjohet herët ose vonë.